Помните тот, что Алберто Мир, Фланза Тупик, даже Шмет Юдрин. Alô? Alô, Dranco, e? Që e, unë e në shpi, ti ku je? Trena për më tregën sa më dënë. Unë e sot dua, e me diti sot duën e unë e tranona për ti. Për ty i hypi i maloje në veç vetë, zhdrypi apet vetë pusht, e oqeonit i hi nët edhe seni i bile. O, Dranë, sa jam e li. Jam e li, po qka? Bile unë e të kalzoa veç diçka kështu, se me diti qka bëjën e për ty, kjo s'do këtë kur gjë. E qka bën tjetër? Qka bëj tjetëra? Dalë në gjueti, edhe më delë Arusha. E une për ty me Arushën luftoj fit për fit. U, Dren, karamel je. Edhe karamel, edhe qikullat të komun e ti. Dren, hajtë të one, se e këmbu një dakë së li me veç për ty edhe për mu. Ma, zemër veç sëtë ma. Po t'ja jetë e po që farëshiju i mërzit shumë për bjenë. Plus ma ka shumë një kërë plamel, në kom dhëtë në arru. Po Dren t'ja the që i maloj t'i ka le për ty edhe që anin e në taj për mu. E ta shpo vjen fardar këtë mirën e ty t'kom bo. Po vëlloj zemër krej që ka të thash që ashtu është. Po është, unë e i maloj t'i ka le kër nuk bjen shi. A shpo vjen, a? A njëse ka kush vjen edhe na për shi. Ta shë thras kamirin, unë. Kamirin? Qërë nërët kamiri? Merja që të një 500 euro mi ka bërqë. Ufar idiote.